Por kreun e opozitës së Lulzim Basha, largimi i Haxhi Nasos nga transportet nuk kthen shpresën e shqiptarëve tek kjo qeveri. Në një dalje për mediat, kreu i PD-s tha se qeveria Rama në fakt ka humbur çdo legitimitet përballë qytetarëve me dështimet e saj. Sipas tij, shpresat tek shqiptarët do të lind me largimin e Ramës nga qeveria. Ndryshimet qeveri nuk sjellin as gëzim, as shpresë. Ndryshimi i vërtet që do të ngjallte shpresë dhe gëzim tek shumica shqiptarëve, jo vetëm tek opozita, do të ishte largimi i Edi Ramës. Qeveria ka humbur çdo legitimitet moral dhe politik, se varka e shpuar e qeverisë nuk është më në gjendje të përballoj as detyrat më akute të qeverisë, që janë rendi dhe siguria. Në radhë parë, lufta kundër krimit, shteti ligjor dhe respektimi të drejtave elementare të qytetarëve, por është kthyer në armikën kryesore të shqiptarëve. Por kreu i PD-s është i bindur se kabineti i drejtuar nga Rama i ka ditët e numëruara, pasi siç tha ai, rilindja është një projekt i dorëzimit të Shqipërisë për krimin. Provoj se rilindja ti nuk ishte gjë tjetër veç se skema për të vjedhur pasuritë e shqiptarëve, bregdetin e shqiptarëve, mineralet, shërbimet, tenderat. Ishte projekti për të dorëzuar Shqipërinë krimit që e ka mbuluar me drog nga jugu në veri. Ishte projekti për të detyruar shqiptarët të zgjedhin midis varfërisë, burgut apo emigracionit. Ky skenar për vjedhjen e shqiptarëve është i dështuar, tha kryedemokrati Basha.